i përket manifestimit, besoj që të gjithë që ishin prezent atë natë në teatrin shqiptar, të cilin e falenderojmë jashtëzakonisht shumë për kontributin, unë ndjen shumë krenar dhe unë dan me shkëlqimin e plisit që e kishin në kokat e tyre, dhe më duhet t'i falenderoj këtu në veçanti shoqatat kulturore artistike Emin Duraku dhe Ibe Palikuqi për kontributin e tyre në këtë mbrëmje. Gjithashtu edhe aktorin e madh shqiptar Mirush Kabashi, i cili na solli lot në sy me poemën e tij Jam shqiptar kosovar, po gjithashtu edhe Adrian Gazhën me këngën që është projekti përbashkët me Lëvizjen Zgjohu dhe ka një porosi të madhe, kënga titullohet Shkupi Tirana-Prishtina. Dhe të gjithë artistët e folklorit, disa prej tyre janë këtu sonte me neve, që na sollën atmosferë të jashtëzakonshme në teatrin shqiptar, dhe të gjithë prej aty u ndan me kujtime ashtu siç i kishin edhe vitin e kaluar dhe menzi presin që të vjen dita e plisit e radhës. Por unë uroj që mos presin 17 shkurtin e vitit 2011 për ta mbajmë plisin pak më shpesh. Pas mirë. Atëherë shikues të nderuar, ne do të shkojmë me disa inserte nga ky manifestim. Faleminderit shumë që na keni nderuar me prezencën tuaj dhe ju uroj gëzuar ditën e plisit. Miq të dashur, ju ftoj që për disa çaste të shkëputeni nga kjo sallë e teatrit shqiptar dhe të zhvendosni veten në 17 shkurtin e vitit 2008. Kujtimi i pavarësisë së Kosovës, festa flamurit, festa të cilat kanë marrë kombin bashkë. Për ne janë momentet të cilat na kthejnë larg. Na kthejnë në momente kur praktikisht që besoj që shqiptarët shkojnë. Momente të tilla kujtojnë në përkullje të gjitha ata djemë dhe vajza, ato burra gra historikisht dhe deri te lufta fundit e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Njerëz të cilët kanë dhënë më shumë meritorët kryesor, për cilën i përkullimi përjetësisht dëshmorët të ardhejot, kryer me komandantin e gjeneral Janashari, ata njerëzit që kanë sjellë lirinë dhe pavarësinë të Iranit. Dhe ky vend dhe kjo tokë përjetësisht i ka bërë dhe përkullit dëshmorët të fundit. Sot, tani, liri, ka shumë ashtja kufi. Se dhe i përmot, mbytur me gjatë po jo me lot, për këtë dhe, që e kam si ve, edhe për mbi ve, e kam vatan, e kam adhe!
dëgjoj fund të krejt, ushtjak shqiptar kam ne, Shaban baba, Destan baba, ej, kam bilir Kosovar, ti sot krenar, ti kam shqiptar, ti gjallëri dhe ti prekiri, bëju gati për grull të ri, për miri, për pambarësi. Tani, o shkja i si, ja unë, o ja ti.